shfaqja e zjarit të Hijazit. Do të shfaqet një zjarr i madh në Hijaz, i cili do të ndriçojë qafat e deveve në Siri, në Sham. Thot Ebu Hurajra radiallahu anhu se pejgamberi alayhis salam ka thënë: la takumu sa'a hatta takhruja narun min ardil Hijaz. Nuk do të ndodh kiameti derisa të del një zjarr në tokën e Hijazit. Me fjalën Hijaz është për qëllim toka e Mekës dhe e Medines. Tudiu anaqal ibil bi Busra. Dhe ky zjarr do të jetë aq i fuqishëm saqë do t'i ndriçoj kokat e deveve në Busra. Busra është, siç thon dietarët, një qytet i njohur në Sham. Dhe ka përmend në Veviu Ibn Kathiri, po edhe Ibn Hajeri rahimahullah, të cilët janë prej dietarëve më të mëdhej të shekullit të 7 Hijri, e kanë përmendur se ky zjarr është paraqitur në mes të shekullit të 7 Hijri, parafërsisht në vitin 654 sipas Hijretit. Thot Neveviu rahimahullah, i cili e komenton Sahihun e Muslimit, ndërsa ky hadith është përmendur pra edhe në Sahihun e Muslimit. Neveviu thot ky zjarr ka dalë në kohën tonë në Medinë në vitin 654 dhe ishte një zjarr shumë i madh, thot. Ka dalë nga ana lindore e Medinës, si është Medinja pra, nga ana lindore e Medinës ka dalë ky zjarr i madh. Thot dhe kanë treguar çobanët, barit, të cilët kanë qenë në periferi të Busrës, të këtij qytetit në Sham, sepse në qytet është vështirë që të shihet pra zjarri, ndërsa në periferi nuk ka drita për rreth dhe shihen dritat e jashtme më fuqishëm. Edhe yjet, po edhe drita siç është pra kjo drita e këtij zjarrit të madh, kanë dëshmuar barit e asaj kohe se e kanë parë këtë zjarr të madh. Dhe thon dietarët se ky zjarr nuk është ai zjarr, se përmendet edhe një zjarr tjetër në hadithet e shenjave të kiametit, përmendet edhe një zjarr tjetër që do të del para se të ndodh kiameti, pra, dhe do t'i tuboj njerëzit, do t'i dërgoj në Sham. Mirë po, ky zjarr nuk është ai zjarr që përmendet prej shenjave të kiametit, pra afër shenjave të mëdha të kiametit.